po, mirën fakt, se kam bilet që në kënë. Dhe banë kështë tyën interesante. O, hajtë babusët leo, tia. Hajtë shto, hajtë shto, më sikë që ne. E leo, më sikë që ne, se ba lojtë së jëzë, shka kam fashan e zotë, po të bajbi, që unë shto e te kaloj kesh. Mojnë me, që tu, unë e te kaloj shumë kesh. Ta dish që unë e që tu ta baj nomin ty. Oke, falë. Oke. Hecë me mushi to, edhe ullë që atë. Musë me ka ne, e këne, për me më zirë justifikime. Falë. Që të ullë. Për që ka të shumë i kështë si smutë? Si qmenë. O njeri, kënaj nuk më pimë danë. Kënaj nuk më taku bashkë. Qëtore, qëtore. Ju marë se së rëjqë. Qëtore, po. Jo. Po. Qëpati, ve? Qëpati? Sa ke? Që po bujmë? Në shnetë. Ha? Po ta kjoz... Që vendimi? Po tje, Frida. Quje, e gjyme. Po tje, po tjerën. Po! Që për fatë, po tjerën të kanë dërëba. Po me të. E të shë cëve në... Sa ke? Po në të marë qëta. Po në mëve. Të si, lo. Ha? Unë të vaj, në vëzër. Qëta shkët në shumë e amë, në vëzër. Moni që është i lirë. Ha? Kështë të cili kërgatë të flejë? Tenimit, ne, vla. Ha? Kine tenimit. Ka darë se halovit së kryprojme, në vazhdojnë atë, ne? Prej nesit e kina, më duke që është. Prej nesit e pa presi. Êshtë ndaluar të mbulohen lampat e shtëpis. I zbulohen të gjitha lampat në dhomën e kjenjes. Palo, dhoma kuqe, lirë më ordin dhomë të kuqe? Qa do, vla? Arman. Qa është Arman? Tesha, Filon. Qërë përmrova pa kjo në muna? Qërë dhe tje. Qështë të, atë e ko? Kallat meja? Po. I ki qëta? I ki ata anena? Qe që kjo? Qa është të ishtin tesha të kjo? Jas, ka ka të vje. Qe? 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 Po, cok, be. Na ki po me në emocionë shumë po. Na po në lovë pak që këtë në po në sen. Na po në lovë, kej. Voli e lullë. Tortja ka, a tortja. Tortja, në nërë të vetën i meruje. Bardhë. Mas bukës. Jam një spekall, këmë... O Leo, një spekall me zë, po rrimë su... Dhe një më burë, jo është... Kështë të ashtë të të nësënumë, këtë gjurë e straja dhe nuk mune...